ne kemi një rezervuar shumë të madhë që që qëtë që rezervuar i bovillës. Kër u bërë e kërëtar bashkje, në bovillë në gorthë e gomari, së manda si njëri përgjësi. Tani, rezervuar i bovillës, jo vetëm që është i super mbrojtur, po sot në rezervuar i në bovillës, kemi një linjë direkte që vjen në Tiran dhe Pandërpre. Kër e morëm këtë linjë, që si e nga bovilla në paskuqanë, atë ku bëjmë në filtrimin, që që që, që i filtrimit, që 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 dikush e çante për misër, dikush e çante për lavazh. Gjë e parë që duhet bërë është ti duhet sillë një linjë të blinduar, apo po e them për lehtësi kuptimi, një linjë të blinduar që sillte nga maja e malit, ta sillte në Paskuqan të pa çarë dhe të pa Dhe ne kemi shtruar 19 kilometra linjë mes për mezallherit fushë shamale gërgjëndej dhe për herë të parë ne kemi ujin pa humbje paktën të në të vitë dherë në filtrim. I kuptoj, i, uh, besoj i kuptoj edhe ata që po në ndikin... Vedëm të shpjegoj si hapa. Po, se, me detajet, gjitha këto halka të cilat regulat, ju keni kaluar për ta sel në këtë pikë. Po, duat po, të të po bëjnë një kërgjë tjetër. Po, s'ke gjuar as, as... Do t'a digjoj. Minimumin e halka. Do t'a digjoj, po pra, në mënyrët për mbledur. Këtu bëjë pra. fjalë për të sel një një linde që ne nuk e kishim. Uh, uh, pas i erdi ujnë një pjanë, ki parësu që kjojnë pjantë kishte kapacitet të filtron të vetëm atë pakuj që vinte i pavjedhur deri në impjantë filtrimit. Përshu që lindi nevoja për të trefishuar fishuar impjantën. Uh, ndodhi uh, uh, dy fishimi, pra ndodhi investimi parë, nuk është të bërë kjo që në kod kodë italisë, uh -huh. kjo loj investimi, në kodërën paskuqanit e impjantë filtrimit. Ndodhi dy fishimi, tani është të lethemi pjesa e tretë. Kjo do të thotë që ne të përpunojmë të gjithë këtë ujë në kore që vjenë. Shumë njerës me ndonë që ujë njëse dire nga bovila vjenë këtë qezma. Ujë kalonë shumë, shumë halka dhe rësat vit të këqez majot. Dhe pasi kemi trefishuar, dhe do të shpikojmë dhe nga na vizive duke vajtur në teren me Belindën këtë javë, do të regojmë që është bërë një punë kolosale në nivel makro. Kishe disa lagje tiranës, për shumë dhe e pisa që është me dverda atje e kasharit, e, ishte një pjesë që ishte me puset e laknësit. Pra, për vetë se të cilëdhim ujnë në Tiranë, du të cilëdhim dhe një linë të dedikuar vetëm për zonën e astirit. Sepse zonën e astirit ishte me ujë pusit. Pra ish një ishtë një orujnë... Ku kanë ngelur projekti tani? Ta dhe qëfar kanë ngelur për të bërë lektemi në mandatin e trende? Besoj jemi të vedishëm që qytetarët i digjojnë këto, tjetër, i kuptojnë, po jo do mësë dëshmërisht i justifikojnë. Ata në fundë të ditës duan të din, tapin apo mos tapin, të ta hargjojnë apo jo para, për filtra apo për, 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 për të blenë të ambalazhuar. është, si ti thuash dikujtë, nëzitot anima bishpingati se si do të vi për vizitë ti thua po pritet do ta bëjmë sa kemi takatin se secili nëse ju hap premton që do ta bësh gati në një datë o, të caktuar. Dhe premtimi ka qenë e keni arkivën, premtimi ka qenë 2019 deri në 2024. Kështu që, që për 5 vjet kemi bërë një punë titanike. Dhe nuk ka qenë kollaj të bindesh njerëz se të japin para për një firmë të falimentuar që ta lanë me me lloj-lloj Sot jemi në një situatë ku pa ka mbaruar Bovilla, ka mbaruar ë uh, uh, linja transmetimit është trefishuar ose është në mbyllje pjesa e tretë e impianti që bën filtrimin dhe uj që del nga impianti i filtrimit bovillës është sot i pishën